Vifor divorcion, falu. Adhuroj Allahun, mos bën shirk Allahun. Do tani besa edhe unë e di që ni Allah, çao dikena. Ju do kështu folin njerëz vetëm. O e dim që e di që anja. A ju ti u bin që ti njëshit. Ja kemi bërdoru shpesh vetë. Shemu, që ka përmenë Allahu gjelën Kur'an, ku përmenë Ibn Qayyim al-Juzeyyia. Ni bab i ka 78 vlad. 78. Në kalumë, se zotë si ka, 78 vlad. Edhe njani për tëra i dëgjushëm. Qërës janë dëgjushëm. Apo anas jeltas. Edhe tash. Zakonisht, zakonisht, ka ndohë. Ki i dëgjushmi, i au zakrijin vlezërve të vetë, po të spengoni babën, spjaqoni urdhën të vetë. A është argument për vlezrit e tjerë me thonë, pse a veshti e ki baba, pse na spedim që e kena baba. Së është argument? Saj nuk ka të folë që e kini babë, a të folë e ngonë. Andaj baba që ka thotë, në këtë ju ka me vlatë, ama që kjo është ingushëm. Po vëzër, këtë në ka kriju zote që në qëllarë. Ama veshë muslimat janë da gjëru në Ramazan. Pi 7 miliard, njerëz, 8 miliard sot që ka janë botë. Këtë zote i ka kriju, për ku që ka kriju ata? Allahu që ka kriju. Ti me nalë, sot një shka me nalë, ku që ka kriju ve ti? Po zote i mori matë, a jenë menë mënë që shpo më nalë për këtë punë? E pësë s'po një nënë? A, dhe për më një nuk, nuk jam muslimat. A, ku të thënë dhe zërdalimin? Na nuk e na të thënë se njës nuk e dim që zote i ka kriju ve. Kusha ti u bi, kusha ka tha buza sot, mesin e ditit. Kusha të falë taravija dhe zërë. Kusha të falë namaz. Na e na të lipër, o bëri, që ka tha Jusufi. O, ne, ju, na shta e dini që zote ju ka kriju. Emara ella ta'budu illa ija. A i lip adhurim, a i lip bindje, a i do zemën tane, a i do bindjen tane, a i do agjërimin tanë, a i do haqin tanë, a i do zëqatin tanë. Jo me thonë, po pëse unë e di që Allah një, një Allah, a ku të veni me thonë tipik 5-5 qatit, ne të punoj e vetë thotë. Po që tu be këshirë është a e do në Allah unë gjelola jo. Që tu këshirë është a i e robit ti atina jo, se edhe a i fukarahi e di që i zotin një, edhe a i zingin e di që i zotin një. Ku të Allah në vezër? Në adhurim. Adhurimi Allahu vezër i ndon safër. Adhurimi Allahu i ndon safër. Sikur që agjërimin Ramazan të banë me edhe shkijet e din, Ramazana. E këni po, thojnë urime Ramazanin. Thojnë, në thonë, e këni po, zakon i dalin. Shtetet e mdoja, urime muslimanve, agjërim të letë. Hëtë e vazhdojnë agjërim Ramazanin, në thonë. E që ka në banë vezër dalimin? Se ne e agjërojmë. Ata veç urime e kërë. A në vezër, Mustafa, o zoti veç urime. Po e diju në zoti një, zoti madhë. Çka ke bërë për këtë zot mall? Çka jep ti për këtë zot mall? A je i gatshëm të sakrifikosh për këtë zot mall? Kjo vetëm është adhurimi i Zotit Xhelel Xhelalu.